Senit i cili ka shënuar 4 gola. Fillon ndeshja në stadiumin e qytetit në Suarek ndërmjet të Malishevës dhe Lapit. Hazrolaj, lojtarët e Malishevës, ja mundësia këto, Avdyli intervenon, Reziku nuk ka kaluar, goditja tjetër, 1-0, o Shafi realizon, edhe një reakcioni. Goditja nga Krasniqi ishte, më pas një asistim në drejtim të Aldrit Oshafit, i pozicionuar shumë mirë aty nga lojas një aksion në të rrezikshëm drejtmatani. Të shohim këtu Arno Ramadani. Mund të jetë situatë rrezikshme kjo, Kobian, asistimi dhe Hamdin Namani. Këtu nga Namani që tjetë më i qetë me këtë goditje, por mrekulli Kobian asist. Shikani këtë gabim të shkaktuar nga Blakçori tani. Bruti dhe Hazrolaj, pengot brenda zonës, penalti për skuadrën e Malishevës. Duket se ka ekzistuar pak sa kontakti nga gjuri i Ilir Blakçorit, të shohim në njerë këtë, ja. Por se cili do tjetë vendimi, të shohim tani. Duket se nuk do të ketë penalti dhe tani Bruti, ato të shkoj këtë herëve zhvet, Bruti! Fantastik, është Etnik Bruti, minuta. Lirohet Bruti, ma pas, e kryo në apsiren, dhe goditja precize me të majtën. Bytyqi. Harkimi mirë është kjo dhe 2-1. E zuri krejtësisht në gjumë njerë. Reagimi dobët, edhe nga portieri Gashi, cili rëshet këtu, dalja ishte e pasigurt, nga anaj trimëror Selimi, minuta e fundit. Abdullajev, harkimi mirë dhe 2-2. Qfar goli bukur nga Medjanuzi, skuadrës së Lapit që dëshiron krejt fitorën, edhe njerë. Met vërtit bukur agon këtu. Ahmet Januzi, edhe Kogjon. Kërkot këtu 11 metrë shtani nga Kogjon. Do është ta dhe mund të kushtoj. Të shojmë. Cilë do tjetë vendimi gjyqtari Çala. Penalti për skuadrën e Lapit në minutën e 96. Dhe niset Hyseni, 3-2 për Lapin, sakt goditja nga Mohamed Hyseni. I varit, ja ky është pra rasti. Gashi janë i merituar, normalisht, e ndin vetën të rëndësishëm në këtë situatë. E lexoj anën Mateu, ndërhyrje paliuar, godi. Fazës së mbrojtjes, Januzi dhe shkohet me karton të kush. Dhe këtu po në Mateun, po ashtu dhe Mohamed Hyseni ishte në kontakt. Dhe asgjë dobë, dhe këtu mbyllet, Lapi shënon fitore. Jashtë zakonisht të rëndësishme në ultim të Malishevës duke rritur.